Vazhdon e të jeni me 5 ditë në tribun, tash më shkua për bisedin e radhës, ju prezentova Alma Lamin, deputetë në Kuvendit të Kosovës që kemi tëftuar, do flasim për pozitën e gruas në vend, tash që e ka ndodhur shumë aktivitete gjatë ditës e sotme, edhe Kuvendi pra nuk e ka lëshuar këtë datë pa e shënuar, është shfaqur një film e ndaj për ty, takimet në ndryshme kam pasur, vizita tek përmendorja apo busti i heroinave e të tjera aktivitete shtetërore që janë mbajtur për kunder edhe rjetit të grupeve të krave që u prezentua pak më herët. Mirë se erdhe, Alma. Mirë se u gjeta. Uri me festën, fillimisht, uri me ditë marsin. Faleminderit, edhe pse ditën ndërkombëtare të gruas unë personalisht nuk e konsideroj fest, është një pjesë e madhe e globit që nuk e konsideron fest, ditë për të festuar, por në fakt ditë për të protestuar, ditë për të kërkuar më shumë të drejta për gratë dhe një ditë ku zëri për barazi ndërmjet gjinive është më evidente. Po, thash edhe më parë që diku është protestuar, diku është festuar, tek ne për vite me radhë, si duke ka shëndruar në fest, viteve të fundit, për mes rjetëve të grupit të grave dhe OJQ-ve të ndryshme, janë duke ngritur zërin saj për këtë drejtave të gruas në vend. Se shini rolin e gruas në Kosovë? E shoh si një rol që vjen gjithnjë më shumë duke ushtuar, duke u bërë më i fuqishëm zëri gruas në shoqëri, në të gjitha sferat, por natyrisht që ka shumë punë për të arritur aty ku duhet, dhe ajo ku duhet është paku ai nivel i të drejtave dhe i barazisë që kanë vendet më të zhvilluara të Evropës dhe të vendeve perëndimore, pra, vendeve me demokraci të zhvilluar. Në Kosovë, mendoj që vit pas viti ka përparime, në shumë fusha, si në politikë, në ekonomi, në fushën e arsimit, ka gjithnjë më shumë gra të shkolluara, të emancipuara, gra që kanë rolin e tyre në ekonomi, gra më të pavarura, por ka edhe her pas here edhe kthime prapa në disa fusha, sidomos në raportet shoqërore her pas here ose në çështjet kulturore, gjë që nuk e bën Kosovën më të veçantë se vendet e tjera, sepse janë disa trende globale në fakt të kthimit prapa her pas here të jo vetëm për sa i përket aspektit të drejtave të grave, por të njeriu në përgjithësi. Megjithatë, mendoj që Kosova është në listën atyre vendeve ku kurba e zhvillimit shkon lartë. Ndoshta jo ashtu si duam ne, me një pjerësi të madhe, po megjithatë shkon lartë. Unë e vëre për shembull në politikë, aty ku jemi, nga mandati në mandat, për shembull në vetën jetën e parlamentit, në jetën e parlamentit ka gjithnjë më shumë gra të cilat drejtojnë forume të ndryshme, drejtojnë komisione, janë shumë më aktive, krahasuar me mandatet e kaluara. Për shembull, gjatë mandatit kaluar është bërë një punë jashtëzakonshme nga ana e kuvendit, për sa i përket çështjes promovimit të drejtave të grave, ngritjes së zërit. Njërë nga çështjet themelore ose më të rëndësishme që mandatin e kaluar është ngritur për herë të parë është çështja e grave të dhunuara gjatë luftës. Është pikërisht ai mandat që i ka dhënë Z kësaj çështje, e varrosur prej 14 vitësh në heshtje totale, a thua se ishin fajtore gratë për dhunën që kanë përjetuar nga forcat serbe. Dhe sot të gjithë flasin për këtë, çështja është që ende nuk kemi bërë gjë konkrete, edhe pse është në proces, ende s'kemi bërë gjë konkrete për të. Por ajo që është e rëndësishme është që mentaliteti ka ndryshuar, nuk ka më tema tabu, si që ka pasur më herët, ka më shumë vetëdije dhe me gjitha të kjo është një arritje. Do të e të ndalim kur flitet për barazin gjinore, me shkujt si duket e injorojnë këtë fakt, duke thënë që ju të drejta të gjitha i keni, jeni të punësuar, disa mund të themi ju kemi kryuar të gjitha kushtet nëse qëndroni në shtëpi, nuk është ndonjë gjë e madhe. Si e komentoni ju këtë dhe kur flitet për të drejtat apo barazi gjinore, çdo e flitet vetëm burr grua,
do thotë nuk flitet, pak flitet nëse vlla, motër, tek prindi, tek familjare, tek të tjerët, të jemi të barabartë. Po, së pari, kur flitet për barazi gjinore, duhet kuptohet raporti ndërmjet gjinive në të gjitha llojet e marrëdhënieve familjare ose jo familjare që kanë. Nuk mund të përcaktohet vetëm raporti burr-grua. Ndërsa përsa i përket pyetjes tjetër, natyrisht që ekzistojnë, me ekziston të menduarit stereotip, ai fillon, ky lloj të menduari fillon që nga familja, pastaj në shoqëri, në institucione, unë e vëre shpesh edhe në parlament, mes kolegëve deputet, për shembull, që thonë gjëra që as që kanë idenë që janë duke të ofenduar në aspektin gjinor, janë duke të fyër, duhet të jesh ndoshta shumë i vëmendshëm, shumë feminist për t'i kapur ato nuancat e fjalëve, të fjalive, të kuptimeve, të cilat në të vërtetë janë të papranueshme. Shtrihen në gjitha sfera, që nga gjuha, që nga gjestet, që nga vendimmarrja, pothuajse në gjithçka. E thash, duhet të jesh shumë i ndjeshëm në këtë aspekt, sepse po nuk qe i ndjeshëm të duket normale, dhe më thënë veshi të është mësuar shpesh edhe nuk të bërnë përshtypje. Në fakt, këto gjëra që nuk duken shumë, këto janë edhe më të rrezikshme, sepse këto duket sikur janë trasuar, sikur janë të palëvizshme, është shumë e lehtë të identifikosh një diskriminim që bën mu, që thua, dhe më thënë që është shumë i dukshëm, që është mund tjetë një fjalë fyëse, rëndë, apo një fjali fyëse, ndërkohë këto të voglat nuk shihen, mirë po këto janë edhe më të rrezikshme, sepse identifikohen më vështirësi dhe nuk luftohen. Më thënë, unë jam shumë kujdesshme për gjitha këto lloj nuancash, nuk i le të mikin, dhe zakonisht reagoj. Por, e thash, kemi shumë për të bërë në ndryshimin e mentalitetit. Nuk mund të kemi barazi gjinore në qofë se ne nuk investojmë në çështjet kulturore, në kuptimin, jo të aktiviteteve thjesht kulturore, po në mënyrën e të menduarit, në mentalitet, mënyrën e të jetuarit, që e përbën një kulturë në tërsi. Do duaj ne të krijojmë të drejtën tonë, të japim të drejtë, të luftojmë për drejtën tonë, apo çdo ai duhet të presim të na edhurojnë ata, apo të na mundsojnë që ne të kemi drejtë, apo të kemi drejtë në çastin e vendimarrje dhe të tjera. Po mendoj se çështja të drejtave, sidomos të grave, është pak a shumë si çështja lirisë. Liri nuk ta dhuron askush, duhet luftosh që ta marrësh. Edhe drejtat e njerëzit, sidomos drejtat e grave, po edhe drejtat e njerëzit në përgjithësi. Po të shohësh historinë, ju më herët e transmetuat një dokumentar që fliste për pikërisht për atë çfarë kanë bërë gratë spaku në shekullin e fundit, sepse historia e luftës për barazi gjinore fillon shumë më herët me personalitete të ndryshme, po spaku shekullin e fundit shihet se çfarë përpjekje të jashtëzakonshme kanë bërë për të mbërritur këtu ku janë, dhe edhe në ato vende që ne i konsiderojmë shumë të zhvilluara, shumë të avancuara, ku ndjeshmëria për barazi gjinore është shumë e lartë, megjithatë edhe atje luftohet për ditë. Unë për vete bashkë me kolegët e tjera kemi pasur rastin që të shkojmë në shumë nga këto vende, dhe më kujtohet, më duket, në Suedi, që është vendi më i përparuar në botë përsa i përket një barazi gjinore, na tha një fjali shumë të rëndësishme. Shikon, tha, ne vetëm nëse një ditë e harrojmë këtë çështjen e barazisë gjinore, pra as merremi me të, mund të shkojmë mbrapa një 50 vjet. Imagjinoni domethënë se sa problematike është si çështje, dhe prandaj kërkon angazhim të jashtëzakonshëm të gjithëve. Për sa i përket pyetjes suaj që burrat mendojnë se kjo është vetëm çështje grave, në fakt unë mendoj që kur them për edukimin e shoqërisë, edukimi më së pari duhet fillojë, duhet në këtë edukim duhet përfshihen burrat, ata ta kuptojnë ç'është barazia gjinore. Nuk është barazi vetëm të kesh një punë. Barazia është rritur në gjitha fushat. Për shembull, në Kosovë dhe në plot vende të tjera kemi çështjen edhe në punë, diskriminimi gjinor është jashtëzakonisht i shprehur, qoftë tek pagat, për shembull, në sektorin privat. Nuk besoj që kjo është në sektorin publik, por në sektorin publik është çështja e avancimit në pozita. Po çohësh statistikat, do vësh re që numri i pozitave udhëhese që mbajnë gratë nëpër administratë, në qeveri, në institucionet publike është shumë i vogël se sa numri i burrave, dhe kjo nuk do të thotë që ato janë më pak të shkolluara apo më pak të afta, por është për shkak të mentalitetit diskriminues që ekziston.
Tani kemi edhe qeverinë e Kosovës, goxha të madhe në numra dhe ju e dini që unë kam kritikuar prej ditës së parë dhe pse është qeveria e udhëhequr nga partia ku unë bëj pjesë, e kam kritikuar për numrin e vogël të pozitave të ministreshave, domethënë udhëhiqen vetëm 1-2, njëra pa portofol. Dhe mendoj që edhe kjo është një gjë që duhet si duket e kanë zgjedhur problem ka do thotë edhe grupet po në grupet parlamentare po ka që është një përmirësim është ajo që fola më herët sepse në mandatin e kaluar s'ka pasur fare asnjë shefe të grupeve parlamentare tani i kemi por prapë i kemi të grupet e vogla parlamentare gjë që do thotë që të grupet e mëdha ende ka shumë punë e kemi presidentin për cilët është diskutuar shumë si duket e kemi presidentin por është është mjaftueshme. Unë mendoj që ka ardhur koha që Kosova të ketë një kryeministre grua, sepse pozita e kryeministrit është ajo më e rëndësishme. Dhe që ka më shumë pushtet ekzekutiv dhe me të vërtetë shpresojnë që në zgjedhjet e ardhshme po në këtë pozitë do të kemi një kandidatë. Por më tepër që kemi president burr, kemi aktualisht kryetarin e parlamentit burr. Mendoj që patjetër që njëra nga këto tre pozitat më të rëndësishme të shtetit duhet grua. Unë nuk e di, unë personalisht besoj më shumë tek gratë, tek fuqia e tyre, tek energjia shumë më pozitive për të punuar dhe për entuziazmi, po. Tek përkushtimi për të punuar më mirë. Ndoshta edhe seriozitetin në punë, përgjegjësia e të tjera. Jemi në fund bisedës, e di që është temë të cilën do doni me orë ta diskutojmë, po ku isheti pikat mangësit dhe a kemi rrugë për përmirësime sa i përket pozitës së gruas në vend? Mendoj që mangësia kryesore lidhet me faktin që shpesh gratë dinë edhe të mos bashkëpunojnë për t'i shtyrë agendat e tyre përpara. Në rastet kur kanë bashkëpunuar, kanë arritur sukses. Mendoj që duhet të ketë bashkëpunim pak më gjërë mes politikës, mes parlamentit, qeverisë, mediave sidomos, si dhe mes shoqërisë civile. Nuk duhet luftohet shumë, sepse gratë kanë një sens protagonizmi shpeshherë, se kush e bëri, kush e propozoi, kush kështu, kush ashtu. E rëndësishme është që çështjet të ecin përpara. Unë mund të flas edhe nga eksperjenca ime, për shembull në lidhje me memorialin heroinat. Në vend që të kisha mbështetje, e kam propozuar si ide, në vend që të kisha mbështetje, vazhdimisht kisha rrota nën kisha shkopinjën rrota, domethënë për t'u realizuar, megjithëse më në fund ajo realizua dhe me qira fjala, më vjen mirë që sot me ditën e ndërkombëtare të gruas, me rastin e 8 marsit, ky memorial ishte pika referencës, ishte pjesë e vizitave më të larta të institucioneve. Dhe ishte vërtet, domethënë një ndjenjë shumë e mirë për mua që ishte ashtu, edhe pse akoma nuk është përfunduar. Nga kjo studio i bëj thirrje kryetarit të komunës së Prishtinës që ta marrë seriozisht punën e rregullimit të një lulishteje ku ky memorial të rrethohet nga një ambient dinjitos, ashtu siç i ka hije një memorial. Një memorial kemi për gratë, kështu që meriton pak më shumë respekt edhe nga komuna. Shpresojmë edhe ne të jetë ashtu. Faleminderit Alma shumë që ishe pjesë e jona dhe ndave edhe eksperiencën tënde. Faleminderit edhe ju për ftesën.